Kosova mbetet i vetmi vend në rajon që nuk aplikon tarifa për shfrytëzuesit e autostradave. Mirëmbajtja e këtyre rrugëve bëhet për çdo vet me buxhet të shtetit, megjithatë drejtuesit e Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës planifikojnë që shumë shpejt shfrytëzimi i autostradave të bëhet me pagesë. Ekspertë të ekonomisë dhe komunikacionit thonë të bëhet për shkallëzimi i çmimit për qytetarët e vendit dhe të rajonit. Po do të bëhen me pagesë, do të bëhen me pagesë, por se kjo pagesë do të bëhet me sistemin IT-sit, nuk kam e pas nevojë të kemi, jemi duke shqyrtu mundësinë, që të mos kemi kësi rampa dhe ndalesa, por kjo të bëhet me në forma elektronike, sikur që të bëhet në shumë vendet të bashkimit evropian. Eksperti i komunikacionit Bekim Ahmeti mbështeti idenë e pagesës për rrugët nacionale, por shpreh shqetësimin për kostot. Kjo nuk hyn në kuadër të 40 eurësh që e paguajmë, jo. Ja, dëgjo, autostrada duhet të paguhet, po të shqeqohet në, dhe më thënë, të hyrat e qytetarit, paga mesatare, pastaj të analizohet. Në mirëmbajtje më të mirë, më kualitative, do të kesh shumë rrugë, do të takë kursy buxhetin e shtetit, përshka kësa të në tyra që vinë, është dashë mu shpenzu për mirëmbajtje. Kjo pagesë në rastin e Kosovës nuk do të duhet të ishte pagesë e lartë, duke marë parasysh situatës sociale me cilë përbalën banorët e Kosovës. Edhe qytetarët mendojnë se shfrytëzimi i rrugëve duhet të bëhet me pagesë. Me pagesë, qysh jo. Duhet të rrugë më mirë mbajt, duhet më mbikëqyr. Në ku gjithë botë me dhonë 2 euro. Unë prej Gjermunisë paguj deri këtu, në Kosovë nuk paguj. Normal që edhe në Kosovë duhet me bëhet me pagesë.